Kitar, clarinet, pardon. Pa më radale më shpjegou. Po dakord me më çejna shumë. Atë, keni një kodë. Po, 75. Po, kam një klasë parë 6 vjet, moshë 6 vjeçare, deri nga klasa parë deri në klasë 4 fillore kam studiu për violin, nga klasa 5 fillore deri në matur, 8 vjet domethënë, kam bë fagot, vegël fërmore dhe kanto sekondare. Dija po ashtu të luaj piano, kitar, klarinet, sax. Në moshën 15 vjeçare kam fillu punë për jetë parë profesion e banakjer. Aty kam marrë mrapa, por da? Ku ke punu? Cilin Shkodër, Shkodër, jam alon Shkodër, s'kam lizë. Okay. Familia e me është përbam aktualisht, dhe me thanë, unë kam një motër më të male, kam edhe nanën, baba nuk jeton ma. Moshën 17 vjeçare kam marrë pjesë një kompeticion që quhet atë rrethet e spremtës, mrama, ku e fitova. Pastaj mora pjesë në festival shqiptar për jetë parë të fund vitin në RTSH, zurave në dytë, mora pjesë për vitin tjetër zurave në parë. Fol më avash se unë dua të dëgjoj më shpejt. Zurave në dytë, herën e parë. Vitin tjetër, po. Që i bite viti 2006, zura vendin e parë në festivalin e këngës në radio televizion. Cili prej jurisë e etave të pramtës ka qenë favoriti jatë? Edhe tregona pak ma shumë për ekipinjës. Toa ishe. Si isha në favorit. Kishe një mentor aty? Për mua se di, që ishe kjo ethe? Si me thani X Factor. Po, veç kjo ka voice, që e si dush. Gjitha që në një një. Po, gjitha, po, jo, vetëm kanë. Vetëm kanë. Vetëm kanë. Oke, që a bërë pas Eurovision? Aty, pas në një përfaq, i ka në Eurovision. Pas i të vetës e pramë. Oke, në të rrëpa, për mua, e ka për mua. Duhet, duhet të tregosh për... Se s'ta marrë në krejt historinë, atëherë bani një pyetje të jo, ideja se shumë zonë. Oke, jepi, jepi. Më trego pak për eksperiencën tënde të Eurovision. A, ka kanë është zakonshme, emocion më të madh s'kam me provu në herë. Ku ishe në atë vit? Në Athinë, në Greqi u bë. Dhe më thanë, se Eurovisioni u zhvillu në stadium në Athinë, skena ishte të porta, Armandoja ishte në portë, se ka kanë edhe kjo me muki që më shëkë shtremë. Ka kënë një skenë jashtë zakonshme, do me thanë, emocion një papërshkrushëm, logarit e tjeshtë skenën tek porta, ku është një raport, dhe fushat jetë e mushën komplet njërës, që shishe vesh koka, plus edhe komplet arena rumullak. Prisja të fitoja, e shpresoja me vërtet? Po, qa thumë, po, asë unë prisja të jetoja, jo të fitoja, kur kam kënë aty vesh mudrilë, që gjithë, që ishin dritat fik, edhe kur ishin dritat fik, e shifësha komplet stadiumin dhe në fund, edhe aty unë piva komplet. Masani, kur kisha me fillu, nezën projektor, që imranin, sy shifësha vetëm pak reshta, aty unë musha me frymë, edhe fillova, a është emocion jashtë zakonshëm. Kush e ka shkruajt këngën? Këngën e ka bërë Klodian Qafoku, tekstin i ndjeri Dr. Flori, edhe kam fnu me, ka qenë dhe Petrit Lullo, që ka shëqru, Armaldoja ka qenë po ashtu, Fabi, Aureli, kemi kalu jashtë zakoni shumë bukur, eksperiencë shumë e bukur atje. Ishim gjithë tri, dhe me thonë. Ka pas pesh kjo gjë në jetën tënde, ose... Isha shumë i ri për me a kuptur anëzin edhe peshen e saj. Po, e di që nuk ka me harru ta njëtën, dhe këta ato që e kanë përvu, veç ato që e kanë përvu mund të adinë si ashtë, dhe të marrë për asysh atë malsin që kishte edhe e famen që kishte në botë që thumë. Të mungon? Me mungon, nuk është se atë mungon, e normal që i mungon, se kush nuk do në tjetë në atë skenë, edhe të ketë atë loj audiencët e atë loj vëmëllnjët e këshu, por është përgjësi shumë e male me kalimin e viteve, se tu rritë, tu pjekë, ja këpëton e rëndësin, ja këpëton përgjësin dhe nështë... Ke qenë i parin, falë? Jo, kam kënë i treti. I treti që ka përfesu? I treti, po. Ka qenë Anjeza e para, ka qenë Ledina e dyta, atër e kam shkuat. Vazhdoj? Vazhdoj, po. Basë Eurovisioni është shumë interesante. Luis, kalove direkt e Eurovisioni, së në për asë zhjo për fëmirin, si ke qënë, si... Ishtu, si më shëf. Që do të thotë? Gjithë jetën. Flisje shumë. Po. Ishe shumë i gojës. Onë derin moshën 4 vjeqare nuk kam folë, asë kam zjerë asë tingu. Tani i kuptoj. Sepse kam pas një loj ququte smunjet që ishte e vonushme, do me thonë, mangësi. Vones në të folur. Munges në folur, pa asë nëzjerë e tingullit. Vones në të folur. Vones, asë nëzjerë e tingullit, heqë, do me thonë, se to dhe nana gjithë natën pa gjumë, se kur kjo ashe, nuk e disha e të kjo, do të muqu me të fa. Se nuk në qoshe e tingull asë të kjo, si me thonë, asë absolutisht asë i gjo. Si të gjithë? U zhjil, kena kënë një dark të këshpia e tezës, unë kam kënë tokë të lujt me një makina, nuk e disë me qa, dhe ka ardhë motra, e ka shkel, e ka kap, e ka vumi i tavolin, e unë prej poshtë kam zhjot dorën për me e marë, si që ma shpikën nana, si se majmën 4 vjeqë.
Edhe si që kam rritë, që kam na i këshu dhe kam thirë dada, i ka që, këta janë prej kret, komplet do më thonë, se foli. Së kanë lviz, e kam thonë mos të aprishim, që më thonë, se e kam vazhdu ati, dada, nana, qysha ditë, pa mil mo. Edhe si, jam, kam mamu, që më thonë, katër furra buk, pra në i. Po si natyrë, këshu kam këndë, më thonë, nuk ka se, nuk ka se më kapë, ku kena këndë me grup, me shok, qofë në tavolin, qofë në plajsh, qofë në dasëm, qofë në gëzime familjare, dhe më thonë, kam qenë gjithë, kam pas qef gjithmonë me nga të